Struktura e posaqme antikorupcion ka vendosur në nsekuestro preventive 5.512 m2 trual pjesë një investimi në bregdet nga Artan Gaci, bashkëshorti të ishë ministrës Olta Gjaçka. Kjo si përfaqe rezulton të jetë një pjesë tokës me të cilën Gaci ka fituar statusin e investitorit strategjik, pak ko më parë. Vendimi i spak vjen pas padisë së bërë nga Kryebashkia ku i zgjedhur i Himarës, Fredi Beleri. Ky i fundit në padin e ti pretendon se në projektin ku ka investuar Gachi, ka falsifikim dokumentash për marje e pronsis. Lidhur me këto vendim të spa ka reaguar ish Ministria Gjaçka. Ajo shprejet se sekuestrimi pronës lidhet me originin e një pjesët të tokës, ku zhvillohet projekti dhe se bashkëshorti saj nuk ka maras një metër tokë nga shteti. Bashkëshorti im nuk ka maras një meter katror tok nga shteti për investimin e ti privat dhe vënja nën sekuestro preventive prej disa javësh e një pieset të kantjerit investimit për të hetuar urgjinën e një prone private që nga viti 1994 është piese një procesi që unë ase dyshoj në qëlim, ase komentoj në merit. Spaku të bëj punën e veti papenguar nga skush, ndërsa se liberisha le të vazhdoj të le për të tërhequr vëmëndjen nga pantalonat e rëna deri në fund.